Ahtaan, mitäs mitta panee saa? Pay home, stop it. Great job, most awesome, great. Sit down, okay? Mama, Doran. Mama. That's the next side I'll rush. Can put it. Huh. Well, I'll take him. Mama, Doran. Well, I'll take him to two eaters. Must him off here. I didn't say. Look, sure I take that. I know. Yes. That's me. Alex, sure move, bro. Let's push guys back. Det är den där sidan. Paul, du har Ivania. Hajde, hajde, särskilt, hajde, jag. Hajde. Jag kan skia. Vi kan med den där skimare. Po? Me pazitu si rëzot. Hajde, hajde se bon, që është bon? E dhe s'ka jelë pak man të shmoj, se po të fshikush. Që është po vindo? Pues, ok.
kjo shumë e poshtë kjo thosë. Da? Po, s'ta për gjithë kanë.